The planet is losing its lungs. Wildfires, logging, overexploitation from the agriculture and meat industries, industrial development and urbanization are some of the main threats to our forests. Forests have an essential role in our ecosystem. They store carbon dioxide and clean the air. They help conserve soil and water. They are home to wildlife and can be a source of sustainable economic development. At the recent UN Climate Change Conference in Glasgow, global leaders representing 100 countries, accounting for 85% of the planet's forests, signed a pledge to end or reduce deforestation by 2030. Although Kosovo is not part of the Glasgow Agreement, it is also running out of time to save its forests. Though they cover half of the country's surface, they are being depleted at an unsustainable rate. Pyet në botë definitivisht do lidhen ndeshje të mëdha me ngrohje globale. Njëri prej elementeve më të rëndësishme është pëllëzimi dhe vetëm pëllëzimi. Prej vitit 2000 kur e kemi analizën, vrehet që ka vit pas vitit trend të rritjes të shpëllëzimit brenda territorit të Kosovës. Pas vitit 2035, shteti apo Republika e Kosovës të përballet me mungesë të theksuar të pyjeve të shëndetshme. Arsyeja pse humbja e biodiversitetit merr më pak interes është pse nuk shihet. Domethënë është një që i thojmë na vrasësi i heshtur. There are just over 4 billion hectares of forests on the planet, distributed equally. That's half a hectare of forest for each person in the world. But more than half of the world's forests are concentrated in just 5 countries: Russia, Brazil, Canada, the United States, and China. Another 2/3 of the world's forest mass is concentrated in a few other countries, including Peru, India, Australia, Indonesia, and the Democratic Republic of Congo. The rest of the world's remaining forests are scattered unevenly across the rest of the world, including Kosovo. But Kosovo's forests are disappearing, and until recently there wasn't any data on how fast the deforestation has been. In 2021, Sustainability Leadership Kosovo joined forces with a geographer and agencies like the European Space Agency to create new reliable data about the extent of deforestation in Kosovo. Ne I kemi shfrytzuar imazhet e satelitëve që janë në nivel botëror, si është Landsat 8 dhe Sentinel-2, ku na kanë ofruar dhëna për me pa tablën e qartë për 20 vite çfarë ka ndodhur me pyjet në Kosovë, ku ke filluar prej vitit 2000 deri në vitin 2020. Po ashtu nuk kem fokusuar vetëm në imazhe satelitore, por kem kontaktuar edhe institucione ndërkombëtare që janë marrë me dukurinë e shpëllëzimit, siç është Global Forest Watch, ku kem marrë një tablo të qartë të dhënave që posedojnë ata dhe kem kombinuar me pjesën tonë, por kjo e dhënë për me pas cilëtitë sa më të lartë, kem pas edhe ekspertizën e një organizate Correlate me seli në Holland, e cila ka ekspertizën e dhënave tona dhe na është informuar apo na është sjell rezultati me një saktësi diku për 92%. The new research shows that since the year 2000, deforestation in Kosovo has accelerated. In the last 20 years, Kosovo has lost about 7,618 hectares of forest, which is the equivalent of losing 1.5 football fields worth of forest every day. These losses have occurred in national parks, public and private forests, and in border regions where illegal logging is more widespread. Further analysis shows that by 2035, the vast majority of Kosovo's forests might no longer be healthy enough to fulfill their key environmental roles. Prej vitit 2000 kur e kemi analizën, vrehet që ka vit pas vitit trend të rritjes të shpëllëzimit brenda territorit të Kosovës. Fokusuar në rajone të ndryshme brenda territorit të Kosovës, por që nëse vazhdon ky trend, sipas analizës tonë dhe projeksioneve që I kemi nxjerrë së bashku me Sustainable Leadership Kosovo, rezulton që pas vitit 2035, pra periudha për 15 vitet e ardhshme është mjaft e rrezikshme për Kosovën, nëse vazhdon ky trend I prerjes prej mesatarës që kemi prej 654 hektar brenda një viti kalendarik. So what are politicians doing about all these? You might have seen them planting trees, over and over and over. Time is running short for Kosovo's forest, but a recent campaign, Mos e merr malin, or Don't Take the Forest, aims to find deeper solutions and bring everyone into the fight against deforestation. Mos e merr malin është lëvizja që kemi kriju
për me ngrit vetëdijsimin e njerëzve për seriozitetin e dëmit që bëhet nëse i humbi malet. Problemi është që ne mendojmë që duke i mbjell pemët, jemi duke i rigjeneru pyjet. Por çka është të ndodhë është që ne jemi të i prej pemët që kanë kapacitet edhe kanë maturi të cilat të ndihmojnë ekosistemin në Kosovë. Një trung i ri apo një fidan i ri që mbyllet i duhet 15 vjet apo ndoshta edhe 20 vjet me arrit atë maturinë. Do të thonë na duhet ta ndalim procesin e prerjeve të drujve të vjetër që janë që e ndihmojnë ekosistemin, e ndihmojnë pastrimin e ajrit, e ndihmojnë krejt natyrën në përgjithësi. Duhet me ndal prerjen e tyre, mirë po në anën tjetër na duhet me mendu edhe qyshme si me regjeneru pyjet, duke mbjell normal, mirë po edhe duke bë analiza më të tutjeshme se ku është pjesa më e degraduar, ku duhet investohet. Illegal logging is one of the main problems that Kosovo's forests face. It is estimated that only 7% of logging activities in Kosovo are in accordance with the law. The World Bank estimates that 100,000 cubic meters of wood are cut every year in Kosovo, mainly for household heating. Forest fires also play a role in deforestation. Between 2008 and 2018, forest fires burnt over 14,000 hectares of forest. Reports from ULEX in Kosovo suggest that some of Kosovo's forest fires may have been purposefully set by illegal wood loggers to erase traces of their activity. There is a web of overlapping government agencies that makes managing the country's forests difficult. On paper, the Ministry of Agriculture, Forestry and Rural Development is supposed to manage the country's forests through the Kosovo Forestry Agency. But the Ministry of Environment has the duty to protect national parks and the park's vast forests. Municipalities also gained responsibilities for local protection of forests, a responsibility they have never been fully equipped to carry out. The Kosovo Forestry Agency, with a newly appointed director, aims to bring radical changes. Problemet kryesore që ne konsiderojmë që janë nivelit më të lartë nga aspekti ligjor, delegimi i kompetencave që është bërë në vitin 2010 te niveli komunal, menaxhimi me pyjet në nivel lokal definitivisht ka dështuar. Këtu e marr parasysh situatën aktuale, sepse niveli komunal, si pas vlerësimeve që i kemi, nuk ka patur kapacitete profesionale dhe menageriale që ta mirëmbajnë në atë nivel ku ne mendojmë që i zhdasht me qenë sektori pyjeve. Sfida tjera janë edhe mosbatimi i ligjit që e përmenda në tërësi, monitorimi në teren, numri i vogël i ekspertëve, inxhinierëve pytar, numri i teknikëve të pyetarisë, pastaj problem tjetër është numri i vogël i rojeve të pyjeve, që është njëna prej sfidave shumë të rëndësishme, edhe ajo që ka më e rëndësishme në këtë rast, s'po them më pak se këta tjerë, është kjo pjesa e një sistemi të digitalizimit të pyjeve. Now, a new law on forest is in the works, one that could help harmonize overlapping competencies. A new 10-year strategy is being prepared for the end of the year. New solutions proposed so far include creating a forestry police unit, centralizing inspection responsibilities and monitoring border regions in collaboration with neighboring countries. But these are yet only proposals on the table. Pa ndërveprim institucional është e pamundshme që të kemi rezultate konkrete në ruajtjen e pyjeve, që është një prej prioriteteve më kryesore të Ministrisë tonë, gjithsesi Agjencionit Pyjor të Kosovës. Mirë po shpresojmë që po ashtu, këtë vit kemi në punim e sipër edhe strategjinë për pyje 2021-2030, aty do të hartohen kornizat kryesore të zhvillimit sektorit pyjeve. Po ashtu, do të bëhet edhe një kornizë financiare në raport me investimet që duhet të bëhen në këtë sektor. Kosovo's forests, taking up nearly half of the country's surface, are running out of time. And climate change is an additional threat that isn't going away anytime soon. It will only make things worse.
Ne momentalisht, globalisht, jemi duke i huazuar burimet natyrore prej gjeneratave të reja. Jemi duke e vjedh burimet e gjeneratave të reja, mirë po me të jemi duke i vjedh edhe jetën e tyre. So what will it take to save Kosovo's forests?